Drejtoria e Arsimit në Ferizaj pas hapjes së thirrjes publike për subvencionimin e studentëve me bursa tashmë është në finalizim të gjithë procesit. Kanë mbetur edhe pak ditë se kur do shpërndahen mjetet financiare, të cilat sipas drejtorit të Arsimit Afrim Llabjani do të ndahen nga të hyrat vetanake. Ndryshe prej viteve të kaluara, si vjet ka pasur më shumë interesim, ku 1100 student kanë aplikuar për përfitim të kësaj burse. Komuna e Ferizajt e ka bërë pothuajse një traditë të jep bursa për të gjithë aplikantët, apo për të gjithë ata bursistët të cilët aplikojnë, edhe këtë vit me siguri se do të veprojnë këtë formë. Megjithatë, jemi në proces të rishikimit të gjitha atyre dokumentacioneve të cilat kanë aplikuar studentët tanë dhe në proces të gjetjeve të mjeteve financiare për të mbuluar i tërë ky numër i madh i studentëve të cilët kanë aplikuar edhe këtë vit. Këtë vit kemi 1100 studentë të cilët kanë aplikuar dhe ne po shqyrtojmë mundësi duke parë procesin e klasifikimit të dokumentave për të parë se cilët janë ata studentë të cilët janë të nivelit master, janë të niveleve të tjera apo edhe marrin bursa nga ndonjë organizatë tjetër që ju tani më dini që ne nuk japmi, nuk dëfishojmë bursën e këtë drejtim. Në momentin kur ne do ta kemi një listë përfundimtare që po besoj që gjatë javës ashme do të jetë nga komisioni lista përfundimtare, atëherë ne do të paraqesemi tek drejtoria e financave, e cila edhe ka kërkuar nga drejtoria e arsimit që të jetë lista përfundimtare dhe dihet se si do të ndahen mjetet. Për shkak se mjetet të cilat do të ndahen për këtë kategori gjithsesi për bursistët, do të jenë mjetet që do të jenë katë hyrat vetanake dhe duhet bëhet bartje atyre nga kategorinë të cilën kërkohet. Ne jemi në kontakt me drejtorishin e financave, jemi të bërë të gjitha analizat dhe po besojmë që shumë shpejt do ta bëjmë një gjë të tillë, do të bëjmë bartjen e mjeteve për atë sa na duhet neve si drejtori komunale e arsimit dhe po besojmë që shumë shpejt fundi i këtij muaji, fillimi i muajit maj do të jetë mundësia ku ne ndoshta do të subvencionojmë të gjithë studentët të cilët kanë aplikuar, kuptohet me atë klasifikim të cilin thashë do ta bën komisioni për bursa i cili është i formuar nga kuvendi komunal por edhe nga drejtoria e arsimit. E vështirë për komunën ka qenë sigurimi i mjeteve, kur sipas drejtorit nuk ka qenë planifikuar që të ketë kaq shumë student aplikues. Me vetë faktin që po themi se këto do të jenë të hyrat të bartura nga të hyrat vetanake, të bartur nga të hyrat vetanake, tregon që ne nuk kemi pasur të planifikuara për të subvencionuar të gjithë studentët, por duke parë nevojën që studentët kanë nevojë për mbështetje financiare, duke parë mundësinë që ekonomitë familjare janë të ndëmtuara të nga këtë vitet e fundit, ne kemi paraqitur që edhe këtë vit të ndihmojmë studentët. Prandaj edhe kemi kërkuar dhe po kërkojmë në vazhdimsi nga studentët mirëkuptim se ne do të subvencionojmë, por për shkak që janë duke bërë vanesat janë për shkak të mungesës së mjeteve. Dhe gjetja e formave për të gjetur këto mjete, padyshim se ka shkaktuar edhe një vështirësi tek ne, por vullneti ynë, dëshira ynë dhe perspektiva që e shohim tek të gjithë studentët e komunës e Ferizajt ka bërë që ne të kalojmë të gjitha këto vështirësi, të subvencionojmë këta student në mënyrë që ata të kenë më të lehtë për të përfunduar studimet, sepse e dim që kanë një kosto dhe e dim që atyre ju duan më së shumti mjetet për të përfunduar ashtu siç kanë dëshirë të gjitha studimet të cilat vijnë. Ndërsa për vitet e ardhshme, sipas Llabjanit, do të shikohet mundësia që përsëri të mbështeten të gjithë studentët aplikues.